Tetovarët lexojnë libra, sipas bibliotekare Zylten Ajruli brenda ditës në bibliotekën e Tetovës frekuentojnë rreth 350 lexues të rregullt. me plot siguri e them që edhe gjatë sezonit veror biblioteka është mjaft e frekuentuar. Zakonisht gjatë kësaj periudhe janë biblioteka frekuentohet më tepër nga lexuesit tamam të rregullt, domethënë ata që e duan librin dhe jetojnë me libër për dalim nga vitet e kaluara, do me thanë, si duket pandemia ndikoi pak në të themi një zbehje të lehtë të numrit të antarve, po me gjitha të përsëri është mjaft të frekuentuar. Më të regullt janë lezuesit e kategorisë mesme, do me thanë të punësuarit, anviset, kemi një rënjë të lehtë nga ana e lezuesve të shkollave të mesme dhe studentet, po me gjitha të tani me fillimin e vitit shkollor, sigurisht që edhe ato përsëri do të jenë prezent në bibliotekën e të tovës në 200 metra katror funksionojmë dhe veprojmë dhe numrin uh, të flasë për statistikën ditore. Mesatarisht kemë mbi 350 ledzues që vinë në bibliotekë. Do me thënë në këta fatë ku vorë prej në ora 8 dheri në ora 16. Si pasaj rullit, kjo bibliotekë ka rreth 8.000 antarë, ndërsa 5.300 janë aktiv që ledzojnë regullisht por mosha mesatare dhe titujt e lirë janë ata që kërkojnë më shumë në këtë kohë vere. Numri i përgjithë shumë është mbi 8.000 po me gjithë atë aktiv janë vetëm 5.300 të letëzues. Do me thonë, për mund të themë se vitin e kaluar kishim 6.000 më te për letëzues, si vjetë kemi një rënjë të letë, shkacet, arsyet, në përsëri tani do bëjmë studime, do bëjmë kërkime, cilët janë arsyet që kemi këtë rënjë të letë, po me gjithë atë një mesatare është gjithmonë. 5.300 të letëzues të përgjishëm, do me thonë, flase edhe për sektorin për fëmi, edhe për sektorin për të rritur, janë aktiv. Dhe k Biblioteka ka një hapësirë prej vetëm 200 metra katror ndërsa brenda janë mbi 120.000 tituj. Objekti i ri i bibliotekës së Tovës edhe pse ka filluar që të ndërtohet para 8 vitesh, i njëti akoma nuk është duke përfunduar.